До сега направивме реконструкција на училишта. Дери ма тани и кеми бërë реконструим të школаве, като и кеми реконструуар си варезат муслимане дhe криштере. Po punojmë për dokumentacionin për projektin e kanalizimit dhe për zgjidhja faqjate për ujin e pishëm. Për momentin këtu në Araqin po punohet për planin urbanistik të një investimit të huaj. Objekti i ri, përveç punjozve të administratës komunale, do t'ju alehtësoj jetën edhe shumë qytetarve. Prej kësaj godine do t'i bëjmë të gjithë planet dhe iniciativa zhvillimore bashkë me qytetarët të nderuar.